Në ambientet e bibliotekës Marin Barleti u zhvillua edicioni i dytë i çmimit Koliçi, një takim kulturor që rikthen në vëmendje vlerën e krijuesve dhe mendimtarëve të rëndësishëm të letrave shqipe. Çmimi Koliçi i karrierës ju akordua shkrimtarit dhe studiuesit Xhahid Bushati si një vlerësim për kontributin e tij të gjerë në letërsi, publicistik dhe studime kulturore shqiptare. Dua të them që është viti i dytë i këtij edicionit shumë të rëndësishëm, se ndoshta asnjë institucion nuk jep çmime, ndërsa biblioteka dhe ne jemi njerëz të kësaj biblioteke, jena rrit me libra, jena rrit me autor, dhe si duket sadopak dënë me na shpërbly, dhe ne mundohena në misionet tona t'ja shpërblejmë. Çmimi Koliçi për autorin e ri ju dha Suad Arillës, i cili u vlerësua për stilin e tij të veçantë prozaik dhe qasjen filozofike ndaj temave jetësore. Një motivim shumë i madh mund të them, sepse kështu konfirmohet pak a shumë edhe puna e ditë pas ditme që jam përpjek me bë me letërsinë, duke na thënë që mundi juaj me pak fjalë, por nuk ka shku dëm dhe po vlerësohet në një farë forme. Drejtuesja e bibliotekës publike Ledja Dushi theksoi rëndësinë që mbart ky çmim për qytetin e Shkodrës dhe traditën e tij letrare. Është e vështirë me e përcaktuar nëse një fenomen është tradit, por me kamuljen, me nismen, me mbështetjen dhe me qytetarinë e Zotit Admirani, ky çmim jepet për herë dytë. Shpresoj më kthejmë tradit. Aktiviteti u mbyll me zduar trukitjeve të pranishmëve, ku shkrimtarët, poetët, studiuesit dhe aktorët të teatrit Migjeni e shndërruan ceremoninë në një moment të veçantë për kulturën shkodrane.